Krimet e rënda përzgjedhin dosjet e zyrtarëve që do t'i kalojnë strukturës së posaçme antikorrupsion. Brenda janarit do të nis puna për hetimin, përfshihen emrat VIP. Zbulohet celula terroriste iraniane kishte planifikuar sulme kundër komunitetit Mujahedin në Tiranë, u parandalua gjatë festës së Novruzit. KLSH denoncon grupën e koncesioneve që kapi mori 800 milion lek nga buxheti i shtetit për punë të pakryera. Qytetarët pranojnë se kryen kontrolle të nxitura nga mjekët. Mazhoranca propozon ndryshimet në kodin zgjedhor, shitblerja e votës dënohet me burg. Dhuratat mbi 30.000 lek duhet të bëhen publike. PD ngre grupin e punës për ndryshimet. Parlamenti britanik kundër kryeministrit për daljen me shpejtësi nga Unioni Evropian. BE shqyrton mundësinë e shtyrjes së procesit deri në 31 janar 2020. Të nderuar teleshikues, mirëmbrëma, ju përshëndes nga edicioni qendror i lajmeve në radio televizionin Ora. Prokurorët dhe gjyqtarët e krimeve të rënda po bëjnë bilancin e dosjeve që duhet i dorëzojnë tek Gjykata Speciale Antikorrupsion dhe Prokuroria e Posaçme SPAK. Drejtuesit e gjykatës dhe prokurorisë kanë mbledhur stafet dhe u kanë kërkuar që të përgatiten për dorëzimin e dosjeve që kanë në shqyrtim, pasi institucionet e reja të drejtësisë do të formohen brenda janarit të vitit që vjen. Prokurorët dhe gjyqtarët e krimeve të rënda po bëjnë bilancin e dosjeve që do t'i kalojnë prokurorisë së posaçme dhe gjykatës antikorrupsion pas krijimit të SPAK. Dy krerët aktual të prokurorisë dhe gjykatës së krimeve të rënda kanë mbledhur stafet përkatëse për të bërë inventarizimin e saktë të dosjeve. Prokurorëve dhe gjyqtarëve u është kërkuar të jenë gati pasi java e parë e janarit do t'i gjejnë në institucionin e ri. Aktualisht në Prokurorinë e Krimeve të Rënda po hetohen 570 dosje, nga të cilat rreth 170 i kalojnë për kompetencë prokurorisë së posaçme antikorrupsion, pasi veprat për të cilat akuzohen nuk do të jenë pjesë e kësaj gjykate. Gjithashtu pritet që SPAK-u t'i kalojnë për kompetencë dhe dosjet nga prokurorit e rretheve, që kanë hetime për korrupsion të zgjedhurve vendor apo të zyrtarëve të lartë, po ashtu dosjet e tjera do të shpërndahen gjykatave të rretheve, që i kanë kompetente një proces ky që pritet të sjellë probleme dhe vonesa në gjykimin e çështjeve. Por problem mbetet e lëvizja e gati 12 prokurorëve të krimeve të rënda, të cilët nuk do të jenë pjesë e SPAK. Ata do të duhet të shpërndahen në prokurorit e rretheve në vende të cilat kanë mbetur vakante pas largimit nga vettingu. Ndërsa ndryshe do të veprohet me gjyqtarët e gjykatës së shkallës së parë dhe apelit të krimeve të rënda, të cilët do të qëndrojnë në detyrë derisa të krijohet gjykata antikorrupsion, pasi kanë dhënë më parë përqimet. Autoritetet shqiptare kanë arritur të zbulojnë një celulë terroriste e cila kishte planifikuar të kryente sulme terroriste kundër komunitetit Mujahedin të strehuar në vendin tonë. Celula drejtohej nga një rezident iranian, ndërsa kishte planifikuar edhe sulm terrorist gjatë festës së Novruzit në mars të vitit të shkuar. Detajet e këtij operacioni janë dhënë sot nga drejtori i policisë Ardi Veliu. Në kulmin e debatit për shqiptarët e bllokuar në kampet e Sirisë, autoritetet shqiptare të sigurisë zbuluan një celulë terroriste e drejtuar nga regjimi iranian i njësisë klandestine dhe sekrete të forcave revolucionare të quajtura Quds. Pa dhënë shifra për të ndaluarit përmes një deklarate për mediat, thuhet se celula kishte synim kryerjen e sulmeve ndaj opozitës iraniane MEK, që njihen si refugjatët Mujahedin në Shqipëri. Celula terroriste është gjithashtu përgjegjëse me së tjerash për planin e muajit mars 2018 për kryerjen e një akti terrorist gjatë premtimeve të festës së Novruzit. Policia ndaloi në atë kohë në mjediset e jashtme të kryegjyshatës botërore bektashiane dy shtetas iranian, të dyshuar si persona të përfshirë në veprimtari terroriste. Në çastin e ndalimit, ata ishin duke bërë foto dhe u thanë oficerëve të antiterrorit se ishin gazetar dhe kishin ardhur me ftesë të kryegjyshatës botërore bektashiane. Celula kishte lidhje me bosin mafios turk, i cili u arrestua në Shqipëri në vitin 2011 për trafikimin e dyshuar të rreth 1 ton heroin, por që më pas u aratis duke përdorur një pasaport false. Operativët kriminalë me bazë në Ballkan, që janë vartës të Turgut ose të një trafikanti droge turk të lidhur me të, nga viti 2018 janë dërguar në Shqipëri për të avancuar planifikimin e sulmeve kundër Mekut, siç ishte diktuar nga Malek Zade dhe forcat Quds. Forcat Quds janë krahu operacional i Gardës Revolucionare Islamike të Iranit, që vepron për te i kufive të vendit dhe që drejtohen nga generali Qazim Soleiman,
i cili është edhe përgjegjës mes të tjerash për aktivitetin e Iranit në Yemen, Irak, Siri dhe në Liban, zbulimi i planit për sulm terrorist në festën e Sultan Novruzit dhe ndalimi 2 të huajve u pasua në atë kohë me një vendim të qeverisë Rama për dëbimin e ambasadorit iranian në Tiranë. Autoritetet italiane janë vënë në lëvizje për kthimin e 11 vjeçarit shqiptar Alvin Berisha të mbetur në një kamp në veri të Sirisë. Edhe pse shteti shqiptar nuk ka pasur rezultate dhe asnjë reagim pas emisionit të publikuar në Itali, Këshilli Rajonal i Lombardisë i ka adresuar një mocion Ministrisë së Brendshme dhe asaj të jashtme, kur kërkon fillimin e operacionit për kthimin e fëmijës tek babai i tij në Itali, si dhe pajisjen me nënshtetësi. Këshilli Rajonal i Lombardisë ka aprovuar një mocion ku i kërkon qeverisë italiane dhe në veçanti Ministrisë së Jashtme dhe Ministrisë së Brendshme të përshpejtojnë dialogun diplomatik për kthimin nga Siria të voglushit shqiptar Alvin Berisha, i cili ka mbetur në kampin Al-Hol. Mocioni i propozuar nga këshilltarja Paola Romeo e Partisë Forca Italia u aprovua me unanimitet nga të gjithë anëtarët e Këshillit Rajonal të Lombardisë. Në dokumenti kërkohet qeverisë italiane të nisë sa më shpejt dialogun diplomatik edhe me autoritetet shqiptare mbi këtë rast, si dhe dialogun diplomatik me ambasadën italiane dhe ambasadën shqiptare në Turqi. Alvin Berisha ndodhet në një kamp të burgosur ish terrorist të ISIS-it në Siri, e pas vdekjes së nënës së tij, ai ka mbetur i vetëm, duke përballuar një tjetër luftë që mund të shkaktojë plagë të thella tek ai. Prandaj institucionet kanë për detyrë të reagojnë e ta kthejnë Alvinin sa më shpejt pranë familjes së tij në Itali, ka deklaruar për mediat italiane nismëtarja e këtij mocioni Paola Romeo. Zyrtarët lokal kanë hedhur propozimin e rishikimit të mundësisë që 11 vjeçari Alvin Berisha të marrë nënshtetësinë italiane si antar i një familje emigrantësh e integruar plotësisht në shoqërinë vendase. Fëmia kërkohej prej vitesh nga babai, ndërsa së fundmi një transmetim i emisionit Lejene në Itali ka zbuluar vendodhjen e Alvinit në verilindje të Sirisë, në një kamp ku kërkohet paraqitja e autoriteteve shtetërore për të bërë tërheqjen e tij. Sipas emisionit, gazetarët italianë u përpoqën të përfshinë ambasadorin e Shqipërisë në Turqi në operacionin për kthimin e 11 vjeçarit, por kjo tentativë dështoi për shkak të mospërgjigjes së diplomatit Genti Gazheli. Agjencitë shqiptare të sigurisë do të blindojnë kufirin me Greqinë prej ditës së nesërme si pjesë e planit të masave për të shmangur tensionet në një vjetorin e vrasjes në përleshje me forcat Renea të ekstremistit Konstantinos Kaçipas. Ndërkohë në anën tjetër të kufirit, politikani i shpallur non grata Babis Karathos vijon të bëjë thirrje dhe provokime për rastin e 35 vjeçarit. Ekstremistët grek janë riaktivizuar me thirrje e provokime në prag të një vjetori të vrasjes në Bulara të ekstremistit Konstantinos Kaçifas gjatë shkëmbimit të zjarrit me forcat Renea. Media dhe politikan me qëndrime të njohura anti-shqiptare përmes artikujve dhe postimeve në rrjetet sociale po bëjnë thirrje për pjesëmarrje në ceremoninë përkujtimore që do të mbahet në datën 26 tetor. Politikani ekstremist Babis Karathanos i shpallur non grata nga Shqipëria pas incidenteve në ditën e varrimit të Kaçifas në një postim lë të kuptohet se mund të tentojë të rikthehet në Bularat. Të gjithë do të jemi të pranishëm në përkujtimin e heroit ton, shkruan ai teksa thekson se shteti shqiptar po gjen vazhdimisht justifikime për mos lëshimin e aktakuzës për vrasjen. Ndërsa disa media raportojnë se 40 autobus janë bërë gati për të sjellë në Shqipëri pjesëmarrësit në ceremoninë përkujtimore. Por planeve të ekstremistëve grek, agjencitë shqiptare të sigurisë do t'i përgjigjen me një plan të fortë masash sigurie. Forcat e antiterrorit dhe ato speciale Renea e FNSH kanë zbarkuar në Gjirokastër për të shmangur incidentet apo sjelljet provokuese nga ekstremistët. Masat nisën në Kakaviq nga kjo e njëjte, kur kalohet me shërbim të përforcuar. Për të bërë ndalimin e të gjithë shtetasve të cilët mund të paraqesin rrezikshmëri ose janë të ndaluar më parë për të mos hyrë në territorin e Republikës së Shqipërisë. Ministri i Brendshëm Sandor Lesha nga Dropulli deklaroi se agjencitë shqiptare do të jenë të përgatitura për çdo situatë. Tjera janë çështje të cilat nuk meritojnë atë vëmendje që tentohet u jepet nga qarqe të caktuara. Vrasja e ekstremistit 35 vjeçar në shkëmbim zjarri me forcat speciale shqiptare shkaktoi edhe tensione politike mes dy vendeve. Pak ditë më parë, policia ndaloi ndërtimin e një memoriali i kushtuar 35 vjeçarit në Bularat pasi familja nuk ishte leje. Kontrata e koncesionit për kontrollin e përgjithshëm shëndetësor është kthyer në një barë për buxhetin e shtetit. Kontrolli i lartë i shtetit thekson se në bazë të një auditi për këtë kontratë ka rezultuar se për 4 vite janë përfituar plot 801 milion lek
për punë të pakryera. KLSH po ashtu ngre edhe si shqetësim trajtimin e këtij shërbimi me TVSH. Qytetarët nga ana tjetër pranojnë se kryejnë kontrollin mjekësor të nxitur nga mjekët dhe infermierët, por ka edhe nga ata që nuk i besojnë këtyre kontrolleve. Koncensioni i check-upit ose i kontrollit të përgjithshëm mjekësor ka rezultuar një kosto e rëndë për buxhetin e shtetit. Në raportin e fundit të kontrollit të lartë të shtetit rezulton se për to janë paguar 801 milion lek nga buxheti i shtetit për punë të pakryer. Nga auditimi mbi monitorimin e kontratës së kontrollit bazë check-up, ka rezultuar se edhe për këtë vit nuk janë arritur projeksionet e kontratës për kontrollet e qytetarëve, duke bërë që pagesat e marra tepër nga koncesionari për punën e pakryer për vitet 2015, 2016, 2017 dhe 2018 të kthehen në një barrë për arkën e shtetit, pavarësisht zgjerimit të fashës së personave që duhet të kryejnë check-up falas, apo kushteve të vendosura për të përfituar disa shërbime publike. Sipas KLSH-s, përsëri nuk është arritur numri i parashikuar i pacientëve, duke detyruar shtetin që të paguajë privatin për shërbim të pakryer. Edhe vetë qytetarët pranojnë se e kanë kryer kontrollin të nxitur nga mjekët, por ka edhe nga ata që nuk kanë besim. E sugjeron, po me dëshirë kam ikur patjetër. E kam bërë çdo vit. Interesu me thonë drejtë. Ju ka këshillu mjeku? Po, këshillu, po. Shkojnë vetë për merakun tonë. Po infermierja ose mjeku i lagjes ua kanë kërkuar? Po. Se paguaj sigurime shoqërore dhe shëndetësore dhe nuk marrë shërbimin e duhur. Jo, nuk e kam bërë dhe përgjithsisht nuk shkojnë në shtet. Pavarësisht se paguajmë dhe sigurime shoqërore, se nuk e ka vonesë. Kjo është arsyeja. KLSH konstaton me shqetësim ndër të tjera se ka trajtime të ndryshme edhe për aplikimin e TVSH-s ndërmjet kontratave koncesionare, ndonse shërbimet që ofrohen prej tyre janë të përjashtuara nga TVSH. Për këtë kontrat janë faturuar 560 milion lek TVSH. Një ditë para mbledhjes së Komisionit të Reformës Zgjedhore, Partia Socialiste ka publikuar draftin e propozimeve për ndryshimet në kodin zgjedhor. Drafti përmban 27 nene dhe ajo që bie në sy është një nga rekomandimet kryesore të OSBE-Odirit, nuk është marrë parasysh. Bëhet fjalë për depolitizimin e komisioneve. Drafti sanksionon si vepër penale shitblerjen e votës. Partia Socialiste ka propozuar ndryshimin e 27 neneve të kodit zgjedhor në të cilat përfshihet edhe dënimi penal në rast të shitblerjes së votave. Në draftin që do të nisë të diskutohet ditën e njëjtë, kërkohet që ndër të tjera në KQZ të paraqitet edhe një deklaratë e firmosur nga kryetari, ku përmendet angazhimi për refuzimin për të marrë pjesë në praktika të blerjes së votës. Madje në nenin 78 saktësohet se subjektet mbajnë përgjegjësi penale në rast se ofrojnë ose japin të holla, të mira materiale, premtojnë për vende pune ose favorizime të tjera në cilën do formë, qoftë për të mbështetur kandidat me firma apo për të votuar. Sa i përket debatit për përfshirjen e administratës në fushat, në projekt parashikohet se përdorimi i burimeve njerëzore përfshin edhe presionin ose ofrimin e përfitimeve nën punësve publik ose nxënësve për të marrë pjesë në veprimtari që lidhen me fushatën zgjedhore jashtë orarit të punës ose mësimit. Ndalime do të ketë edhe sa i përket financimeve të partive në fushat. Sipas Partisë Socialiste, subjektet në këtë rast nuk do të mund të përfitojnë deri në 3 vjet pas zgjedhjeve kontrata publike, kontrata të PPP-ve me vlerë mbi 10 milion lek, përfshirë edhe si kontraktues, ndërsa partitë duhet të bëjnë publik çdo dhurim mbi 30.000 lek nga 100.000 që ishte më parë. Ndryshime janë kërkuar edhe në kuotat gjinore, ku përcaktohet se do të jenë të detyrueshme edhe në të gjitha nivelet e administratës, ndërsa KQZ do të detyrohet të krijojë një portal për të pritur denoncimet në rast të shkeljeve të kodit. Gjobat ndaj partive, nëse nuk lejojnë monitorimin në fushat, shkojnë nga 1 milion deri në 5 milion lek. Në draftin e Partisë Socialiste vjet re se nuk ka asnjë nen që plotëson një nga rekomandimet kryesore të OSBE-Odir, siç është ai për krijimin e një administrate zgjedhore të pavarur nga forcat politike. Në këtë draft nuk është parashikuar asnjë sankcion për thyerjen e etikës nga partitë politike. Aleatët i sugjerojnë Lulzim Bashës që opozita të marrë pjesë në mbledhjen e Komisionit të Reformës Zgjedhore e thirrur për të zhvilluar ditën e njëjtë. Kryetari Republikan Fatmir Mediu dhe kreu i LZHK-s Dashamir Shehi theksojnë se nuk ka rëndësi ku zhvillohet debati, por produkti i dal prej tij. Partia Demokratike në konsultim me aleatët e saj prej ditësh ka nisur punën për një platformë të plotë për zgjedhje të lira dhe të ndershme, ku pjesë është edhe reforma zgjedhore. Mbetet e paqartë ku do të dorëzohet ky dokument, në kushtet kur mazhoranca
është e vendosur që punën ta organizojë vetëm brenda Komisionit të Posaçëm të Reformës, i cili për Partinë Demokratike është ilegjitim, por aleatët e Lulzim Bashës mendojnë ndryshe, ndërsa e sugjerojnë atij që opozita të marrë pjesë në mbledhjen e Komisionit të Reformës Zgjedhore, e thirrur për të zhvilluar ditën e enjte. Rëndësishme në radhë parë është që opozita të ketë një produkt i cili garanton sipas gjykimit ton nga pikpamja ligjore dhe kushtetuese zgjedhje të lira të ndershme. Bilet shtyn drejt një implementimi të ligjit në mënyrë të drejtë. Por po të them edhe tjetër që unë nuk kam asnjë kompleks se ku ulem dhe me kë ulem. Ajo që dua të bëj është që të jetë një gjë që t'i vlej vendit e t'i vlej zgjedhjet lira të ndershme. Dashamir Shehi thotë se udhërrëfyes për procesin e reformës elektorale nuk duhet të jenë vetëm rekomandimet e OSB-s, por edhe nëntkushtet e Bundestagut gjerman. Gjykojmë si opozitar që shtrati i negocimit, i përplasjes, i konfrontimit, shtrati i zgjedhjeve janë 9 pikat e Bundestagut gjerman dhe jo thjesht reforma zgjedhore. Dhe do nisur edhe nga disa element tjerë për ta bërë të besueshëm edhe reformën zgjedhore. Ndërsa idenë e mazhorancës që reforma zgjedhore duhet të kalojë në 2 faza, kryetari i republikanëve Fatmir Mediu e cilëson si të pakuptimt. Çështja se duhet ndarë në 2 faza ose jo, për gjykimin tim është më tepër një lojë politike. Nëse ne flasim për reformën zgjedhore, shohim atë si një element të tërë. Dhe nëse do ta marrim nga koncepti si ndërtohet një reformë zgjedhore, mendoj që sistemi zgjedhor derivon shumë probleme që kanë të bëjnë dhe me anën teknike. Ti nuk mund ndërtosh anën teknike dhe të krijosh një sistem pasaj që ti kthesh probleme teknike nga e para. Pra do të ishte të bëhet 2 herë të njëjtën punë. Dhe mendoj që këtu ka një mungesë vullneti për të analizuar dhe për të shqyrtuar sistemin zgjedhor nga ana e Partisë Socialiste. Por përtej thirrjes së aleatëve, Partia Demokratike mbetet e vendosur në qëndrimin e saj. Partia Demokratike dhe opozita i mbetet qëndrimit publik të shpallur në tryezën e organizuar nga OSB. Ne jemi të gatshëm të kontribojmë për reformën zgjedhore në mënyrë transparente, gjithëpërfshirëse dhe barazi të plotë me palën tjetër. Këto nuk i garanton Komisioni jo legjitimi reformës zgjedhore. Komiteti i punëve të jashtme i Senatit të Shteteve të Bashkuara ka caktuar datën 29 tetor si ditën kur do të zhvillohet seanca dëgjimore me diplomaten Yuri Kim, e propozuar si ambasadore e Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Shqipëri. Zonja Kim u propozua në këtë post në muajin qershor. Ajo është një zyrtare e lartë karriere në shërbimin e jashtëm që ka shërbyer në Departamentin e Shtetit si drejtore e zyrës së çështjeve të Europës Jugore. Pas marrimit të mandatit të ambasadorit Donald Lu, selia diplomatike e Shteteve të Bashkuara në Tiranë drejtohet nga zëvendës ambasadorja Leila Moses Onesh. Ditëve me mo të mirë, po i vjen fundin, ndaj dhe mjekët këshillojnë nisjen e vaksinave ndaj gripit. Në Shqipëri do të mbërrin 80.000 doza, ndërsa shpërndarja do të realizohet në muajin nëntor. Personat mbi 60 vjeç, fëmijët dhe gratë shtatzëna konsiderohen si kategoritë që mund të preken nga virozat. Vaksinimi kundër gripit do të nisë në fillim të muajit nëntor. Instituti i Shëndetit Publik ka siguruar 80.000 doza, 30.000 më shumë se një vit më parë. Deri më tani, për shkak edhe të kohës së mirë, nuk janë konstatuar raste të gripit, por vetëm qarkullim të virozave. Ne presim që qarkullojnë viruset A dhe viruset B, AH1N1, AH3N2, virusi B, me shtamet, me karakteristikat përkatëse të shtameve për këtë vit. Shefja e Departamentit të Sëmundjeve Infektive në Institutin e Shëndetit Publik, Silva Bino, këshillon vaksinimin për personat mbi 60 vjeç, ata me sëmundje kronike, fëmijët dhe gratë shtatzëna. Për këto kategori, vaksina do të ofrohet falas. Gripi është një sëmundje që shfaqet çdo vit dhe ka 3 forma të ndryshme, formën e lehtë, formën e mesme dhe formën e rëndë, e cila mund të japi vdekje. Këtë vit po promovojmë edhe vaksinimin e fëmijëve dhe të mësuesve të shkollave. Gripi mund të parandalohet vetëm përmes vaksinës, ndaj drejtori i zyrës Organizatës Botërore të Shëndetësisë në Tiranë, Raul González Montero, apelon të mos përdoren antibiotikët. Antibiotikët jo vetëm nuk kanë ndikim te gripi në vetvete, por në disa raste thjesht forcojnë simptomat dhe komplikimet. Gripi në disa raste të veçanta mund të shkaktojë pneumoni dhe në të tilla raste përdoret antibiotiku si kur. Vitin e kaluar në Shqipëri humbën jetën të paktën 3 persona, si pasojë e virusit AH1N1. Vaksinat kundër gripit që do të mbrijnë në Shqipëri në fund të muajit tetor kanë kaluar në filtrat e Organizatës Botërore të Shëndetësisë.
Ndërsa në Kosovë ka nisur verifikimi i provave për zarfet e